Të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në televizionin publik të Kosovës. 3 mergjimtar të një familje nga Komoglava e Ferizajt kanë humbur jetën derisa po ktheheshin nga Kosova drejt Gjermanisë, kanë njoftuar familjarët. Sipas familjarëve, viktimat ishin nisur nga Kosova të mërkurën rreth orës 11:30 drejt Gjermanisë, pasi kishin përfunduar pushimet, ndërsa aksidenti ndodhi në orët e para të mëngjesit të së enjtës. Për aksidentin kanë raportuar edhe autoritetet gjermane, të cilat kanë konfirmuar se 3 persona kanë humbur jetën si pasojë e një vetaksidenti. Rrethanat e plota të ngjarjes mbeten objekti i hetimeve nga organet kompetente në Gjermani. Qarkullimi në shumicën e pikave kufitare të Kosovës vijon pa pritje të gjata, ndërkaq vonesat më të theksuara janë regjistruar në daljet e Dheu i Bardh dhe Mërdar. Qendra kombëtare për menaxhim kufitar ka njoftuar se mëngjesin e së premtes, fluksi i qarkullimit në shumicën e pikave të kalimit kufitar në Kosovë është i qetë, me pritje të shkurtra prej 3 deri në 5 minutash. Ndërkohë, kolonat e gjata automjetësh janë krijuar në pikalimin kufitar mes Serbisë dhe Kroacisë, si pasojë e fluksit të madh të mërgjimtarëve që po kthehen drejt vendeve të Evropës perëndimore pas pushimeve verore. Në këtë pikë kufitare, sipas mërgjimtarëve, janë krijuar kolona kilometërshe, ndërkaq autoritetet u bëjnë thirrje udhëtarëve të kenë durim dhe të planifikojnë udhëtimin me kohë. Afati i radhës për vazhdimin e seancës mbetet i pacaktuar, ndonse sipas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, deputetët obligohen ta përmbyllin konstituimin e plotë të kuvendit sot deri në orën 23:59. Seanca për konstituimin e kuvendit të Kosovës e thirrur dje përfundoi vetëm me betimin e deputetëve të legjislaturës së 11. Kjo u bë me kërkesë të kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti për konsulta shtesë politike rreth emrit të presidentit. Kurti deklaroi se vazhdimi i procesit të konstituimit të kuvendit pa u zgjidhur çështja e presidentit mund ta vështirësojë arritjen në një marrëveshje me partitë e tjera, gjë që sipas tij mund ta çojë vendin drejt zgjedhjeve të reja, ndërkaq opozita e kritikoi këtë çësje. Në mungesë të kuorumit ka dështuar të mbahet mbledhja e Këshillit Gjyqësor të Kosovës. Në rënd të ditës ishte paraparë shqyrtimi i kërkesës së ushtrueses së detyrës së presidentes së Kosovës Albulina Haxhiu për dorëheqje të gjyqtarëve serb të deponuara në fund të vitit 2022, si dhe njoftimi i gjyqtarëve për tërheqjen e dorëheqjeve. Kryesuesi i Këshillit Rustem Thaçi tha se disa prej antarëve e kanë informuar për arsyet e mungesës së tyre e disa jo, ku edhe pati kritika. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit ka bërë të ditura çmimet maksimale të lejuara për shitjen e derivateve të naftës për sot. Sipas Ministrisë, çmimi maksimal i naftës është caktuar në €1,66 për litër, e po ashtu edhe benzina ka hapësuar ulje duke zbritur në €1,42 për litër, ndërkohë çmimi maksimal i gazit mbetet i pandryshuar në 60 cent për litër. Këto çmime kanë hyrë në fuqi nga ora 10, ndërkohë Ministria njofton se në bashkëpunim me Policinë e Kosovës po vazhdon kontrollet në terren ndaj automjeteve që të i kalojnë peshën e lejuar me qëllim të rritjes së sigurisë në komunikacion dhe mbrojtjes së infrastrukturës rrugore. Një shtetas i Kosovës është ekstraduar nga Gjermania pasi kërkohej përmes Interpolit në ndyshimin për kryerjen e veprës penale vjedhje e rënd. Sipas Policisë së Kosovës, i dyshuari ishte arrestuar nga autoritetet gjermane, ndërsa pas përfundimit të procedurave të ekstradimit, ai u dorëzuan njësive kompetente të Policisë së Kosovës për vazhdimin e procedurave ligjore. Policia e Kosovës theksoi se do të vazhdojë bashkëpunimin me partnerët ndërkombëtar në gjurmimin, arrestimin dhe ekstradimin e personave të kërkuar, me qëllim luftimin e kriminalitetit dhe zbatimin e ligjit. Policia e Kosovës njofton se brenda 24 orëve janë regjistruar 101 aksidente, 35 persona të lënduar dhe me 66 dëme materiale.
Gjatë kësaj periudhe kohore, policia ka shqiptuar mbi 2.000 gjoba në trafik. Gjithashtu në 24 orët e fundit, policia njofton se ka arrestuar 26 persona për vepra të ndryshme penale, ku 13 prej tyre janë dërguar në mbajtje dhe 1 në vuajtje të dënimit. Me informacionet nga sporti e përmbyllim këtë edicion të lajme, me informacionet e radhës takohemi në orën 13.